Veç mas në dim të fëmijëve talasemi, kryeministri Edi Rama dhe i gjithë ekipi i tij dhuruan gjak. U bën mirë gjithë, përveç atyre që kanë problem, Në mbijetesat e kryeministrisë Edi Rama e quajti këtë gjest në funksion të forcimit të zinxhirit të dhurimit vullnetar të gjakut. Të majtën kemi ne. Ne majta e jemi gjakut. Në vendin tonë janë mbi 150 fëmijë talasemik që marrin trajtim. Shpeshherë durimet nuk mjaftojnë për të përmbushur kërkesat e tyre për gjak. Të dhëna tregojnë se në 1000 banor janë 11.8 durues, ndërkohë që sipas organizatës botërore të shëndetësisë ajo duhet të jetë nga 13 deri 15 durues. Vullnetarët në qendrën e durimit të gjakut përbëjnë 20%, ndërsa pjesa tjetër durojnë gjak vetëm në rastet ku një familjar i të tyre i nevojitet.